ka kohë që nuk ka qenë në privé dhe s'na ka treguar diçka të re për jetën e saj. Mirë po sonte ajo vjen mes tjerash, na tregoj edhe për plaçhitjen që pati në shtëpi. E kam fjalën për Adelina Berishën, mes tjerash do të na tregoj edhe të reja sa i përket jetës profesionale, gjithashtu a ka dyshime se kush kanë qenë ata që i kanë hyrë në shtëpi fshehurazi. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga Angel Hamite. Kohë gjatë pa dëgjuar për këngëtaren Adelina Berisha. Përgjatë saj kohë për pasivizimin e saj është dyshuar. Arsye të tij vetëm ajo dhe na i thot sonte në intervistën e parë pas shumë kohësh. Është e vërtetë që pak kam qenë jo aktive sa janë mësu njerëzit më pa me projektet mija muzikore. Arsyeja pak ka ndiku pandemia. Ai vullneti nuk ka qenë njëjtë si kur ka qenë gjithçka në rregull. Mirë po unë realisht, edhe pse kom pauzu me projekte, nuk kom pauzu me punë, kom hulumtu demo, kom po do me thonë studio të cilat me janë prezentu këngë të reja dhe me zgjedh cila këngë po mendoj që është më e mirë. Jam në përfundim të disa projekteve, jo vetëm një. Projekti i fundit tash javën tjetër i kam xhirimit e videoklipit. Kjo është një lajm dhe jam shumë happy që kam marrë në përfundim që kënga ka dalë shumë e mirë. Soj përket shijes tem, edhe shpresoj që kam ju pëlqyer edhe njerëzve. Vitin që lam pas për një periudhë goxha të gjatë, këngëtarja sishte këndej. Ajo kaloi oqeanin duke shijuar verën në Amerikë e njëkohësisht duke nxitur reagime. Ajo shkoi atje shkaku i familjes, ku duket që qëndrimin ta ketë shijuar goxha shumë. Kujt si pëlqen Amerika? Unë kam qëndruar te motra në Chicago, edhe vërtet kam kalu një kohë shumë mirë me mbesat, me dafinën. Gjithashtu kam pas edhe ftesë për koncertet ndryshme atje, edhe kam bajt edhe atje koncerte dhe jam di shumë mirë me fansat e mi në Amerikë. Kam qenë edhe më herët në Amerikë në turne. Kështu që nuk e di me thonë drejtën e kam mendu me jetu edhe këtu edhe atje, sepse unë vizën e kom për një periudhë shumë gjatë, vizën e Amerikës. Kështu që kur kam punë ma shumë këto, normal që është këto, mirë po kur na i herë du me oqmal me mesat mija, me dafinën, ose për organizim të koncerteve të ndryshme, pse jo me shku edhe në Amerikë, ndo një periudhë kohore. Si turiste kaloj për mrekulli, por a dojeton të Adelina në Amerikë? Unë atje kam qenë si musafer, dhe gjithçka për mu ka qenë shumë e bukur. Është e vërtet që jeta në Amerikë është shumë dinamike. Dihet kur është orari punës edhe kur ki me dalë me bo qef. Po prapë se prapë e ke pa shqiptartë kur shkojnë dikën jashtë krejt s'ka me Kosovë, s'ka me venin tem. Nuk e di ndoshta që nuk e komendu fail që unë e me jetu në dikën largë. Nuk e di. Zemra ime do gjithmonë. Një projekt me të cilin rikthye këngëtarja shfaqi atë për herë të parë në ujrat e popullores. Ndryshim ky që me sa duket i ja ka vlejtur. Sigurisht muzika popullore është muzikë që rrjedh prej brezave të parëve tanë. Mua më pëlqen si muzikë. Edhe normal që e këndoj me ëndje edhe këngë popullore edhe tash koverin që e pa ata me kolegun tim Taulan Daralion, edhe më ka arë shumë mirë që është prit jashtëzakonisht mirë edhe nga fansat e mi ky lloj ndryshimi pak më ndryshe, një Adelin më ndryshe. Kom fillu me bu prap kovera 3 të shkëputur me, do më thonë, nga muzika popullore. Është diçka që po më pëlqen, që po më bën më një mirë. Në këtë vendim, Lieku me Gjas ka pasur goxha rol. Kjo për faktin se angazhimin në dasma që pritet tani e tutje, sigurisht që do e trash kuletën e Adelinës. Normal që po, është profitabile ma shumë, sigurisht e dim që nëse muzika popullore është, menoj që gjithmonë për çdo mosh të njeriut, po në gjithashtu e kom edhe zhandrin tim, zhandrin zbavec, që fansat e mi e presin çdo këngë time dhe jam shumë e lumtur që e presin shumë mirë, edhe shpresoj
që tash edhe me projekte të reja kanë me prit gjithashtu të njëjtën mënyrë. Synimet për mëtej janë goxha të larta. Varet a do tjetë album, apo do tjetë ndonjë koncert që po mendoj të bëj një koncert të madh në stadion, që shpresoj që do t'ja arri qëllimi që ai koncert jetë sa ma shpejt. Këtë do ashtë ta me lunë surpriz, mirë po në prive, kur gjo nuk mundet me najtë surpriz. Po shpresoj që përpos albumit tjetë edhe këtë koncert i madh, ka nga e re është e shkëputur nga albumit cilin jam duke e punuar. Adelina shpesh komentohet edhe për trupin e saj. Linjat nuk janë rastësisht. Munduam që t'i rri vetës gati, duke njës me ushqem edhe me fitness. Fitnessi për mu është bo lifestyle se ka ko shumë gjo që unë mundohem, që mos të mungoj, edhe ku unë kur mungoj me qenë ajo që do t'a zëvendësoj, do me thonë ushtrimet. Po, jëmë detajiste, për deriso jëmë detajiste, kjo ndoshta më bënë që edhe t'i rivetës ma shumë gati, që kur t'kam pasaj në i projekt të ri jo me mbajt ashtu djetë strikte, po me qenë formë që me uni mirë me vetën. Sa i përket sentimentales, a është një lidhje në horizont? Jëmë shumë komod me vetën, sepse jam e fokusu me shumë në punën sa i përket karirës time. Jo, nuk ka asgjë të re, unë jëmë single, edhe kur të ka diçka të re, jetojmë e një vend shumë të vogël që gjithçka mirë të vesh. Kësmetit që thonë nuk i dihet, besoj që ai person që do t'jetë fati em, do t'më pranoj për këtë që jam. Për jetën private jep fare pak. A do bëj pjesë e Big Brother këngëtarja, një format ky ku duhet të servosh 24 në 24 atë që je? Unë gjithmonë kam qenë një artiste që nuk kam bjetu me skandale. S'kam dashur që të jem fare pjesë skandaleve, edhe din gjithë që nuk kam skandale. Po t'jesh banore një formatit tilë si Big Brother, sigurisht që pa e nxirë ndoshta ndonjë antenë negative është e pamundur, edhe atë mund t'a quaj edhe skandal, sepse mediat lidhen gjithmonë te personaliteti i personit edhe gjithmonë bëhet lajm, ndoshta ndonjë anë e keqe një artisti apo diçka e tillë. Unë nuk kisha marr pjesë për këtë arsye, sepse prapo them, nuk jam një artiste që mbjetoj me skandale dhe asnjëherë s'do ta dua një gjë të tillë. Adelina u bë lajm së fundmi sa i përket plaçkitjes. U raportua se shtëpia e saj u thye me që rast hajnat nuk dalën duar thot. Është e vërtit, edhe ka qenë diçka që në jetën time nuk e kam përjetuar një gjë të tillë. Ne kemi qenë të ftuar gjithë familja në një hang familjar, edhe kur jemi këtu në shtëpi kemi pa shtëpinë gjendje të mërshme. Ka qenë një ndjenjë shumë e ftoft, edhe s'dishim çka po ndodh në atë moment, as çka po mungon në shtëpi. Po, kur kanë ardhë, dhe më thonë edhe policia, edhe e kam pa vendin, e kanë shkrujt raportin e policis, ne sigurisht nuk e dim kush e ka bë, gjithmonë shumë shpesh lexoj lajme të tilla që jo vetëm të shtëpia ime, po shumë shpesh po ndodhin raste të tilla që po thejnë shtëpia apo po hynë në këtë mënyrë. Media shkruan gjere gjatë sa i përket kësaj ngjarje. U tha se dëmit e kalon 10.000 euro kesh të marra dhe shumë stoli, vlerat të cilave mbetet e papërcaktuar. A ka dyshime familja për faktin se grabitja ka ndodhur saktësisht kur asnjë prej tyre nuk kanë qenë në shtëpi, por në një aheng? Dëmi u konë kogja i madhë, gjonat materiale shkojnë e vinë, me rëndësi ne jemi shëndoshe mirë. Kemi qenë ato në atë moment, nuk kemi ndonjë dyshim, edhe po shpresojmë që policia do të merret me këtë rast edhe do të zbuloj të vërtetën. Kjo gjë nuk na ka ndodhur kurrë në jetë, edhe inshallah është e fundit. Adelin, ti marr të ligat kjo ngjarje.